Elhamdülillahi vahdah ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dah. Falin derima da la udrima takoyen vetam per Allahu l'arsuvar. Paça da bekimi Allahu çafşin bi profetin ton Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu celle şanu thot Muhammedur Resulullah. Paddüşşeyim Muhammed yeş dergur Allahu celle şanuhu. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ذات يرزقيان من محمد صلى الله عليه وسلم أن تيفورت كندرا بابسنتار ذا ينداشون يري متد ذا الله جل شانه ترغون تلسي تيرا بابسنتار أشتو ثوت درغور الله جل شانه Ni qofse ni person i prej jush ka i shpenzuar floriri si mali Uhud, edhe sahabi im ka i shpenzuar ni mud, ni grusht gruri ose elbi, prap kur nuk ka për të arritur do të në grata ture. Kjo është pozicioni sahaba, Allahu Gjellëshanu ka dhe në ture titul radhiallahu anhum wa radhu an. Allahu është i kënaqur me ato, edhe ato janë i kënaqur me Allahu Gjellë Shanhu. Njerëzit që ka dhenë gjithka me Muhammedur Rasulullah s.a.s. Për Muhammedur Rasulullah, për feja Allahu Gjellë Shanhu. Për të lasuar fjera Allahu Madrishan. Sot në majlis flasim ne masimin sot për vlerët sahaba. Një vlaj jon ka bërë kërkesa. Edhe inshallah do filojmë ne një siris. Vazdimisht majlisi. Do të regojmë atia jeta sahaba. Në jeta sahaba njeri efekti ma e miri me që merë nga shembul. Kur shikon njeri si vet një tetrë, merë shembul nga ati. Edhe sahabat jenë shembulat më të mira. Allahu Gjellëshanu në ka të reguar, Lëkad kana lëkum fi Rasulillahi usvatun hasana. Për ju është shembuli ma e miri në jeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe pashura Muhammadu Rasulullah s.a.s. janë sahabët. Për enda Allahu Gjellëshanu në thot, aminu kama amanën nas. Besoni ashtu si janë besuar njerëzit, do më thënë sahabët. Edhe sot në flasim një shoku profet sallallahu aleyhi ve sellem që quhet Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu. Emrin real është Jundub bin Junada. Edhe fisi Ghifar rinte është një rruga që shkonte, inshallah do mundojmë, do të regojmë i gaharta, që shkonte, rruga shkonte Siri, edhe në anës rruga jetonin fisi Ghifar. Edhe në Arab atëher, para sa vinë profetësia, profet sallallahu aleyhi ve sellem, këtë fisi bente punë grabitia, sulmoshin njerëzve, karvanit, edhe mersin risku në vetë. Kjo ishte puna ature, zanati ature, kohë gjahiliet. Edhe Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu ashtu bente. Një herë kur ka sulmuar në një karvan, atia ishte një femër me fëmijë i vogël. Edhe nga goja saj ka dal, o Abu Dharr, o Jundub, derin kur ke për të vazhduar ashtu. Edhe fjala saj ka hyrë në zemrë. Edhe ka penduar që nga dita sot këtë veprimi nuk bëj dhët unë. Ka larguar nga i fshati vetë. Nuk ishte i fshati vetë, ishin qadra, tia rishin, nga fisi ka larguar. Edhe ka iku në një shpel. Si pas mendja vetë, ashtu kishin dëgjuar njerëzit e të herë, nga dietarët, rahib, rabi që janë krishterë ose në qefut, që kur kishin nivoj për adhurime, Allahu Gjellëshanu largoshin nga qytete dhe rishin në një shpela mali. Edhe si pas me njëra vet adhuron të Allahu Gjellëshanu. Gjetë qëndrimi, kur kalon të një karvani, takon të me ato piste halët, edhe nga karvanët dujon që ashtë një njeri në Makka që thot vetën profeti, dërguari Allahu Gjellëshanu. Atëherë ka ardhur se qefi adhurimi kishte ardhur, për nuk dinte menyra.
edhe ka dërguar vllajën e vet që ka emrin Unes. Unes i qëndron atje në Mekka. Komplet muaj, edhe pyes njerëzve, por situata ishte shumë e vështirë. Edhe dëgjon lafe të ndryshme, disa njerëz i thoshin për Profet Ali selam, magjistar, gjitha thoshin falgjor, disa thoshin profet, edhe nuk erdi me një lajme qartë, tamam. Nuk të kujdojt me Profet sallallahu alaihi sallam për balë. Ashtu ishte situata e vështirë në filim islami. Atëher, Abu Dharr kur vin vllai edhe nuk gjen tamam qartë mesajji, ben gati vet, edhe shikojnë drejt Makka. Kur ikën, qëndron në Kaaba si musafir vizitor, edhe rinte duke parë që a ka një njeri. Kalon 1, 2, 3, 25 dit, baron ushqimi, qëfar kishte marë bashkë, nuk kishte gja. Thotë, kam filluar duke pirë ujë zamzam me njeti ushqim, edhe kam frërë ashtë shumë ka berë efektet, se ka thënë dërgur Allahu Gjalleshanu as zamzamu lima shuri bala. Edhe një natë për e natëve, vin Ali radhiallahu anhu, në Kaaba, edhe pjus, kush është musafiri? Jam njëri ka fisi rifar, kam ardhur pa vizita Kaaba, musafir ustari jam. A ke ngren darka, tha jo. Atër Ali radhiallahu anhu merë shpia vet, jep darka edhe thot flektu. Mëngjesi as Ali radhiallahu anhu pjus, a i nuk tregon ishka, as vet nuk tregon ishka aku, pra vin në Kaaba edhe shëndron. Edhe nata dy ashtu dy do të rastis. Ali radhiallahu anhu vin aje tia shpit, a ka ngren musafiri? Jo, hajde. Mori shpia vet ka dhen darka edhe nuk pyti as gja. As Ali radhiallahu anhu, as aje nuk të regon qëlimin e vet. Dita tre prap ka par. Ali radhiallahu anhu mori edhe gjatë rruga ka pjerë pytje. A ka një diçka ta unë mund dimoj tuj për qëfar qëlimi ke ardhur ti në Makka? Atër tha po do të regoj në shpia, po mund do japësh fjala? Po ja fjala. Ta unë kam dëgjuar ashtu ashtu edhe kam ardhu të takoj i personi. Atër Ali radhiallahu anhu tha nesër mëngjes do ikim. Ti do djekësh mua një qofë se unë shikoj që ka një rezik. Se ashe vështirë vizita Profet Ali selam janë armish nuk duan. Atëherë unë do të ullë anës rruga si kur kam jem duke kryuar një voja. Dhe ti do vazhdoj si nuk e lidhu fare me mua. Ashtu do vazhdojme edhe do ikim të Profet sallallahu alaihi wasallam. Atëherë ashtu vazhdojnë edhe ikën të Profet sallallahu alaihi wasallam. Takon me dërgur Allahu Gjalleshanu, të regon shalimi, dërgur Allahu Gjalleshanu, lizon libri Allahu Gjalleshanu, edhe si pas Abu Dharr Ghifari, unë jem pesti që kam pranuar Islamin. Do shta ma shumë një azit pa Abu Dharr Ghifari dhe lanu ka para të erë, rreth Profet Ali Selam 4 veta, edhe ka menduar, unë jem pesti që kam pranuar Islamin. Edhe vin në Kaaba me një, dërgur Allahu Gjalleshanu ka thënë riheshtu, kur do dëgjosh që unë kam bërë hijrat nga këtu edhe kam iku në një vendi tjetër, atëherë ti do vish atje. Deri atje bëj dawa thirrje në fisin tën me fshehur. Ikën Abu Dharr Ghifari, pa Abu Dharr Ghifari që kishte marrë shahadeti, bindja daj Allahu madhrishëm, lartësimi Allahu, ni Allahu vetë madhurimi, dëshmia që kishte dhenë, ajo forca që kishte marrë nuk ka lejuar Abu Dharrin të riheshtu. Vin në Kaaba, ku ishin ullur njezit Makka, edhe ka thënë, ashadu an la ilaha illallah, wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu. Sa ka dhe në dëshmia, gjithë njerëzit kanë sulmuar edhe derin, atë shumë kanë goditur, kishte afërshish për të vrarë. Abbasi radhiallahu anhu hyret në mes, edhe ka larguar njerëzve, ka thënë, kjo është gafisi Ghifar, nese ka e vdekur, rruga juaj po mbyllet. Edhe ashtu Abu Dharr Ghifari radhiyallahu anhu lajmiron haptazi shahadetin, edhe pastaj vazdon në fisin e vet duke bërë dawa ifshehur, duke bërë dawa ifshehur. Edhe një kohë gjatë nuk takon me Profet sallallahu alaihi wasallam. Kur dëgjon se dërguar Allahu xhalleshanu ka bërë hijrat në Madina në viti 5 hijrati, atëherë Abu Dharr Ghifari radhiyallahu anhu me gjithë fisin e vet vin tek Profet sallallahu alaihi wasallam
Ve başkan ve profeti aleyhissalatü vesselam inşallah na meclisin büt flasim me detay. Lus Allahu madrisham şi Allahu gayeta drita ature gay imani forsa çekişin sahaba ede Allahu na durun dişkaga ato duke istuduar duke dujor yeta ature. Estağfirullah li ve lekum ve li sairil muslimin min kulli zam. İnnehu huvel gafurur rahim.